O, jo, nuk e ha mishin e derit. A nuk ju ka ndodhur që takoni më parë një mik ose mikesh dhe t'u thot fjalinë më sipërme? E po, ka disa arsye pse ndodh. Pikë së pari, besimtarve musliman nuk u lejohet konsumimi i mishit të derit. Kjo ndalohet edhe në librin e shenjtë të Kuranit, por jo vetëm besimtarët musliman. Ka edhe individ të tjerë që për arsye shëndetësore nuk e han mishin e derit. Por pse ndodh kjo? Më poshtë do t'ju rëndisim disa arsye se pse nuk duhet konsumuar mishi i derit parë nga konteksti fetar, por jo vetëm. Deri është kazani vërtet mbeturinash. Kjo kafsh ha gjithçka, madje edhe mish të dekompozuar, jashtëqitje apo perime të kalbura. Mishi dhe dhjami i derit thith të gjitha toksinat, pra funksionon si sfungjer. Po ta krahasosh, mishi i derit ka toksina 30 herë më shumë se sa mishi i lopës apo mishi i drerit. Ndryshe nga gjitarët e tjerë, deri nuk djersin. A e dini pse duhet të djersish? Për të tërhequr toksinat. Dhe çfarë do të thotë kjo? Derit i mbeten toksinat në trup, pra në mish. Derat dhe gicat janë helmues. Është e vështirë që ta vrasësh këto lloj kafshe me helme të ndryshme. Disa fermeri përdorin derat për të kapur gjarpërinjt. Derat mund të hanë këtë lloj zvaraniku. Edhe nëse ndodh që të pickohen, derat nuk dëmtohen nga helmi i gjarprit. Derat mbajnë parazit brenda tyre. Nuk ka asnjë temperaturë sigurie në të cilën mund të zihet mishi i derit. Mishi i derit ka 2 herë më shumë yndyrë se viçi. Një copë bërzol viçi përmban 8.5 gram yndyrë, ndërsa bifteku i derit përmban 18 gram yndyrë. Një brinjë viçi ka 11.1 gram yndyrë, ndërsa një brinjë deri ka 23.2 gram yndyrë. Lopët ka një sistem kompleks që ndihmon tretjen e ushqimit me katër stomak. Ajo në këtë mënyrë merr më shumë se 24 orë për të tretur dietën e tyre vegetariane dhe kështu ka kohë që ushqimi të pastrohet nga toksina. Në të kundërt, stomaku i derit merr vetëm rreth 4 orë për të tretur dietën e tij të gjithë shfarëllojshme, duke i kthyer toksinat e ushqimit në mish. Deri është aq i pisët, sa krijuesi ka përgatitur aty një linjë kanalizimi poshtë çdo këmbe me një dalje në pjesën e poshtme të këmbës. Nga kjo vrim, papastërtitë nuk mund të kalojnë shpejt dhe mjaftueshëm. Një pjesë të kësaj papastërtie e merr dhe mishi i derit. Po ju, duke dëgjuar të gjithë këto argumente përse nuk duhet konsumuar mishi i derit, a do të guxonit përsëri që ta konsumonit? Në qoftë se e pëlqyet këtë video, jepini like dhe abonohuni në kanalin ton për më shumë video të tilla. Shihemi në videon e radhës.